për kontributin që mund të jap këtë rast LDK-ja për të kalimin e kësaj situate. Por në tërë pjesë të fjalimit tuaj për sot në kuvend, kërkuat të themi rrëzimin e qeverisë. Thatë që rrymat duhet të qenë në shtëpi këtë qeveri. Pa tjetër se po. Në qovë se një qeveri nuk siguron në rrym të mjaftushëm për qytetarët e Republikës, tonë kjo qeveri duhet të vetërhiqet. Dhe duhet me thonë kërkoj falje, sepse ka marrë në qeveri me kauzat të rrejshme, i ka mashtru qytetarët, derisa ata kanë qenë në opozit, gjithçka asni, absolutisht nuk e kanë përkra asni marveshje. Dhe me thonë, mi kontraktu për energjin elektrike, dhe gjithmonë një ngon kondër, edhe për Kosovën e Re, tani edhe për gazin Amerikan, edhe për shumë projekte tjera, tani kërkoj në qeveri, apo në opozit, nuk po vazhdojnë për me thjesht për me kontribu dhe për me i siguru qytetarve energji të mjaftushme. Kështu që në qovë se një qeveri nuk e qonë shpe energjia elektrike, kush ka me qonë shpe? Por i ka numrat. Po nëse i ka numrat... Nëse nuk vetëdoriqet, do të vazhdoj, sepse opozita... Është e vërtet, unë e thashë fillim, e kam votu mbi 50% të qytetarve. E thashë qynë fillim. Dhe me këta numra dhe me këta arogancë të numrave, po silen edhe ma arogancë edhe karshi qytetarve edhe karshi opozitës. Po unë besoj që 14 shkurti na ishte njëherë. Tani do të vini do tjetër për zgjedhje parlamentare dhe nuk munden të ankohen me uthirë në 14 shkurtin. Unë menoj që 14 shkurti ishte një inercian, do me thonë, që e votun shumë këtë ndryshim. Dhe ndryshimi i tyne është ndryshim negativ. Këta jonë thirë krejt dhe drejt dhe këta jonë ka veprojnë krejt dhe keqë.